istoricul telefonic. Në vitet 1877-78 u ndërtua linja e parë telefonike, u krijua dhe u funksionalizua centrali i parë telefonik. Tre vite më vonë, pothuajse 49.000 telefona ishin në përdorim. Në vitin 1885 u formua Kompania Amerikane e Telegrafit dhe Telefonisë, e cila kompani dominoi komunikimet telefonike për shekullin e ardhshëm. Deri në vitin 1900, kishte rreth 600.000 telefona në sistemin telefonik të kompanisë telefonike Bell. Ky numër arriti në 2.2 milion telefona deri në vitin 1905 dhe në 5.8 milion deri në vitin 1910. Në vitin 1915, filloi të funksionoj linja telefonike transkontinentale. Deri në vitin 1928, telefoni 30 milion u lidh në Shtetet e Bashkuara. Deri në vitet 1960, kishte më shumë se 80 milion lidhje telefonike në SBA dhe 160 milion në botë. Deri në vitin 1980, kishte më shumë se 175 milion linja telefonike të abonentëve në SBA. Në vitin 1993, rjeti i parë celular digital doli në internet në Orlando, Florida. Deri në vitin 1995, kishte 25 milion abonent të telefonisë celulare dhe ky numër shpërtheu në fillim të shekullit. Me shërbimin e telefonisë celulare digitale që pritej të zëvendësonte telefonat e linjës fikse për shumicën e klientëve amerikan që në vitin 2010. Ndryshimet për shkak të telefonit. Brenda 5-10 viteve nga shpikja e tij, telefoni ishte bërë një mjet i domosdoshëm në Shtetet e Bashkuara. Në fund të shekullit të 19, njerëzit u entuziazmuan për aspektet pozitive të telefonit, po ashtu diskutonin edhe për efektet negative që telefoni mund të kishte. Sipas njerëzve në atë kohë, telefoni do të ndihmonte më tej demokracinë, do të ishte një mjet bazë për organizime të ndryshme, do të dërgonte njerëzimin në përparime shtesë, do të lejonte decentralizimin social, do të mundësonte vende më fleksibile të punës, do të ndryshonte marketingun dhe politiken, do të ndryshonte mënyrat në të cilat zhvillohen luftrat, të bëj që shërbimi postar të humbas biznesin. Hapja e mundësive të reja të punës mundëson më shumë reagime publike, e bën botën më të vogël, duke rritur kontaktet midis popujve të gjitha kombeve dhe duke nxitur kështu pashën botërore. Rritja e krimit dhe ndihma kriminalve, të jetë një ndihmë për mjekët, policinë, zjarfiksit dhe punonjësit e urgjencës. Të gjitha këto ishin komentet e njerëzve për telefonin. Privatësia ishte një shqetësim i madh për njerëzit në atë kohë. Në ditët e para të telefonit, njerëzve shpesh u duhej të udhtonin në dyqane telefonike për të bërë dhe për të marrë telefonata. Shumë prej shtëpive nuk ishin të lidhura me telefon dhe përgjuesit mund të dëgjonin se si kryeni biznesin tuaj personal ndërsa përdornit një telefon publik. Operatorët e panelit që lidhin telefonatat gjithashtu do të pushtonin rregullisht privatësinë e njerëzve. Sistemet e hershme telefonike shtëpi me shtëpi ishin shpesh linja festash, sepse të afërmit shkonin tek shtëpia e cila kishte telefon dhe të gjithë kishin mundësi të dëgjonin biseda. Sot, telefonat e mençur kanë bërë që bota të duket shumë e vogël, duke pasur mundësi të komunikojmë me audio dhe video me njerëzit e afërt, pavarësisht distancës fizike. Por nga këta telefona, shumë njerëz sot kanë krijuar varësi e cila ndikon në përditshmërinë e tyre, përfshirë neglizhencën në jetën familjare dhe atë të punës. Na mbetet të presim për avancimet e reja teknologjike të cilat po duket se po ecin me hapa të shpejtë.